ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yomi dini wa ba'd. Të ndëruar vëllezër xhamatlin, transmetohet prej Ebu Hurajrës radhiyallahu anhu, Allahu subhanahu wa taala qoftë i kënaqur prej tij dhe prej gjithë sahabëve të pejgamberit alayhi salatu wasalam, i cili thot, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, man lam yada qawl az-zuri wal 'amala bih wal jahla falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Të ndëruar vëllezër xhamatlin, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot kush nuk e lën rrenën, kush nuk i lën gënjeshtrat dhe veprat e punëve të këqija, dhe kush nuk largohet gjatë agjerimit dhe agjerushëm nga mëkatet dhe gjunahet, Allahu subhanahu wa taala nuk ka nevojë për këtë agjerim. Nuk ka nevojë që ai të abstenon prej ushqimit dhe hajes dhe pijes. Allahu s'ka nevojë për këtë agjerim, sepse njeriu i cili i agjerushëm bën punë këqija, përgjon, bën veprat që Allahu s'është razi, Allahu s'ka nevojë për këtë agjerim. Allahu ka nevojë për një agjerim i cili i tërë gjymtyrët e trupit ti janë dërzuar për Allahun subhanahu wa taala, dhe ky është agjerim i pastër që e pranon Allahu subhanahu wa taala prej krijesës së vet. Të nderuar vëllezër xhamatli, për pak minuta inshallah taala bëni sabër. Në përfundim të hutbes, lejoni së pari ta përkujtoj vetëm, pastaj edhe juve si çdo herë. Shkurtimisht, si duhet të jetë një ditë dhe një natë e agjerusit? Si duhet me qenë një ditë dhe një natë e agjerusit? Sepse dikush agjeron? Agjeron aje, përfundon agjerimin, për ndoshta agjerimi ti është i mungut. Ju ka pranu të Zoti, për nuk ka në agjerimin e ti shpërblimet plota. Po ka agjerime që njëri ju agjeron i pranohet të Allahu Azza wa Jall komplet, pa asë një munges shpërblimi. Kështu që, po dëshiroj që në përfundim të hutbës, ta përkujtë vetëm pas edhe juve, se si duhet me qenë një ditë edhe një natë e agjerusit muajnë Ramazan. E para, para syfyrit, para se mu qunë syfyr, që atëre kur bashortja jotë, nona, po nusja, apo dikush për janëtarë dhe familjes, po e përgatisin syfyrin. Merë abdes, fali dyre qatë namazë. Para se me fillu, më hungër syfyr, merë abdes, fali dyre qatë namazë. Shkruhet të Zotë ytë së kur të natën që je falë. Dyre qatë namazë. Për Allahun subhanu wa ta'la, pas e ulu, dhe fillu me hungër syfyrin. Sepse të ndëruar vlezër, në syfyr zbret rahmeti Allahu Gjelle Gjelaluhu. Për këtë arsye ka thënë pejgamberi alayhisatu wasalam, tasahharu fa inna fi as-suhri baraka. Çoni në syfyr, bëni syfyr, sepse në syfyr është bereqeti. Jo sikur disa njerëz për muslimanëve Zoti udhëzoft çon saatin 2, 1 e gjysë ajn syfyrin bin xhum, edhe as namaz savojt as kur gjë hiç. Kështu të feja nuk dëshiron. Vononi ka thënë pejgamberi alayhisatu wasalam syfyrin dhe shpejtoni iftarin. Sa më vonë, sa më vonë me vënuë syfyrin, pastaj me lonë kohë hapsir për me falë namazën e sabajt, më smeqit kokën tënde një astëk, pa e falë namazën e sabajt, e dytë është me falë namazën e sabahut. Jo me të ikë namazën e sabajt, më shumë syfyr e mësë me falë namazën e sabajt. Së është në regu. Ka thënë pejgamberi alayhisatu wasalam, man salla al-fajra wa fi dhimmatillah, kush e falë namazën e sabahit, dhe do të hynë në mbrojtën e Allahut xhallashan wa xhalla jalalu. Dhe pastaj të ndëruar vëllezër, një 10 minuta pas përfundimit faljes namazit sabahut, këndoje apo thuje kulu vallahin, felekin, nasin, ajeti kursin, 33 er subhanallah, 33 er alhamdulillah, 33 er allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Pastaj thuaj 100 her nga zemra jot çta ka fal Allahu subhanahu wa taala, thuaj 100 her subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. 100 herë, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi ladhim, nuk ta merë, nuk miret nga kua jote, e qmuar vetëm se 5 minuta dheri 10 minuta, dhe t'ja gjerushëm. Thët pejgamberi alayhisatu wasalam, kushtët 100 herë, para lindjes djelit, dhe pendohet të Allahu subhanahu wa taala, Allahu do t'ja falë mëkatet dhe gjunahet, edhe qofse ka gjunah, sa shkuma e ditit. Pastaj të ndëruar vlezër, ajo qëfar duhet t'jep, që të përkushtohet një agjerus dhe një agjeruse gjatë ditës, është që ta ruaj agjerimin e ti. Sahabët të parët, tabiinët, tabi tabiinët e kanë rujt agjerimin e tyne, e kanë rujt, që kanë rujt, kanë najtë në gjami gjatë ditën, skandal hiqë jashtë. Së po i thëmë ju e me najtë në gjami gjatë ditën,
keni pun, jeni të angazhum, po ta keni konsideruar se jeni të agjërushëm. Me pas kujdesh syni, dora, koma jo të shka përbon sepse, mës të paksot shpërblimi agjërimit. Ka thënë pejgamberi a.s. As-siyamu gjunna, ka thënë agjërimi është mbrojtës nga zjarmi gjehenemit. Fe idha sa me ahadukum, fe la jërfuth, wa la jëgjhel, që fëse dikush për ju është agjërushëm, mës fol fjallë të këshia, fjallë në dyta. وإن امرؤ قاتل أو شاتم فليقل إني صائم إني صائم شوفse dikush don me himu për la me ty apo mu grin me ty apo me ta fona fjalë trond thuj aty na ka dal un jam i agjërushëm un jam i agjërushëm kështu na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mu sjell gjatë ditës një agjërus një agjëruse karshin njerëzve në raport me Allahun subhanahu wa taala gjatë ditëve agjërusi dhe agjërusja gjatë ditëve të Ramazanit agjërusi dhe agjërusja Ka mundësi me bërë shumë vepra të mira. Për veprave të mira është edhe leximi i Kur'anit. Por pas leximit të Kur'anit ka thënë pejgamberi alayhisallam men fattara sa'iman falahu mithlu ajrim. Ka thënë pejgamberi alayhisallam ushqeje apo çojë një pako, apo çojë një ushqim që shtrojë diku në sofër iftari, ndoshta nuk ka e ti bosh sebeb e ke shpërblimin sukur që e ka xherimi, sukur shpërblimi xherimit tina. Do thot Në këtë mujt Ramazanit duhet më konë gjymert me dhonë, së kur ti që i kejtë në sofrën tonë dhe me hongër dhe me pije, në syfyrë e niftar, shtroja dhe dikuna tjetër, një syfyrë dhe niftar, edhe kërkosh problemin nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu të ndëruar vlezër, ajo shfar kërkohet prej agjerusit dhe agjeruses para iftarit me shfridzu me dua dhe me lutje. Sepse shpesh herë muslimant huton në prakt iftarit, Huton me ato ernat e llojeve të darkave, të ushqimit. Huton duke shikuar televizor, huton duke bu muhabet. Koha shumë e mirë, koha shumë e begat, koha shumë e vlefshme, 2-3 minuta, 5 minuta, ulu me familjen tonë sofër, çoni durt te Allahu subhanahu wa taala dhe kërkoni dua, kërkoni lutje, kërkoni çfarë Allahu subhanahu wa taala kërkoni nga Zoti. Ka thënë pejgamberi alayhisatu wasalam, "Lis-saimi da'watun mustajaba." Agjerusit, Allahu nuk ja kthen duart zbrasta. Ty Allahu ta pranon duan. Lut, kërkon nga Allahu subhanahu wa taala ato çfarë po dëshiron nga zemra jote sepse agjerusit nuk i kthet mbrapa duaja ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj të ndëruar vëllezër, pas iftarit mos harroni me fal namazin e akşamit sepse ka shumë prej muslimanëve nuk e falin akşamin. I shkon namazi akşamit, i shkon namazi yatsis, i shkon namazi teravive. Çka voni? Çka ki voti tër ditën ai agjerimit? Çka u bë? Shpaksu pastaj Shpërblimi e gjerimit, pas parasysh, si të bëndë dua, e qeli iftari me një kokër hurm, apo me një gotë uj, me njërë vrapot të namazin e akshomit, falin namazin e akshomit, bën e dhikrin, pas taj sofrën, ha o shemë qëfar Allah subhanu e tala ta ka caktu për më hongër, farëndërës Zotin, përgatitu pase për namazin e jacis, edhe për namazin e teravive. Për namazin e teravive, ka thënë pejgamberi alayhisallam, ku shkon xhami me fal namazin e jacis, pastaj rin me imamin, e fal namazin e teravive deri në përfundim. Shpërndat me imamin, shpërndat e gjemat, në derin përfundim namazit të ravive, shkruat të zotit së kur të natën që je falë. Fash problemi imam. Dini jon ka vlerat të ndëruar vlezër. Me ka që përfundoj, lusim Allahun Gjelle Gjellalu, agjerimin ton, Allahut të afranoj. Lusim Allahun Subhanu wa Taala të smorit tan, Allahut i shëroj. Dhe kompenzimin e tyre Allahu t'ja pranoj. Lusim Allahun xhelel xhelalu që ky muaj të jetë muaj i hajrit, muaj i breqetit, muaj i pendimit për neve, muaj i udhëzimit për neve dhe për familjarët tonë. Lusim Allahun xhelel xhelaluhu që Allahu t'i ndihmoj muslimanët ku janë të dobët anë mban botës. Lusim Allahun xhelel xhelalu të smorit tan Allahu t'i shëroj të vdekurit tan Allahu t'i mëshiroj. Aqulu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirk wal mushrikin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا يا رب العالمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم ارحم أموات المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة